Teksa paralelisht për mbaje seansa e këshillit të mandateve për heqin e imunitetit. Kreuri themelimi Selir Berisha mes tymuesve në protestën e mbajtur para kryesisë së kuvendit, sulmoi publikisht prokurorët e Spakut, duke thënë se i privohet liria në kundërshtim me ligjin. Kjo është dëshmia më flagrante e një shteti monist, ku parlamenti, prokuroria, policia, ushtria, siguri, fali, shërbimi informativ, janë në duart e një njeriu, kontrollohen nga një njeri. Ju duket i fort a ju? Jo, është kalpsir! Ndërkohë, deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka para qytetarëve të mbledhur theksoi se protesta e sotme nuk është për Berishën, por për të thënë jo diktaturës së Ramës. Dhe sot jemi në diktaturën e një Tirani të shmendur vëllezër. Prandaj ua përsëris, sot nuk jemi këtu për të mbrojtur Sali Berishën. Sali Berisha nuk është një individ, Sali Berisha është personifikimi, është simboli i demokracisë shqiptare, i qytetarisë, i guximit shqiptarve. Gjithashtu edhe deputeti tjetër i Partisë Demokratike, Oer Bylykbashi, gjatë fjalimit të tij, akuzoi Ramën si vrasësin e parlamentit. Vrau parlamentin. Parlamenti sot nuk është asgjë tjetër përveç një shtup për të shirë tërezën me thërrimet e korrupsionit. Se lokmat e mëdha i merë kryeministri, si e ligje për të miratuar afera korruptive. Mos guxoj prokuroria sepse e ka miratuar me ligjet e Rama. Në përfundim të tubimit, Berisha u bëri thirrje të gjithë të rinjve, të çdo të enjte të mblidhen në protestë përpara kuvendit, madje paralajmëroi dhe një protestë të fuqishme për në datën 27 dhjetor, ditën kur do të mbahet seanca për vulën e Partisë Demokratike.